Ana Marina, thuaj cilat janë të reja të rreth protestës në Beograd dhe e qëndrimet e qeverisë së Serbisë rreth situatës së krijuar ditëve të fundit. Po, për momentin ende janë shumë qytetarë para qeverisë Serbisë, ku në fakt ka vazhduar protesta e cila ka filluar para kuvendit të Serbisë dhe pas fjalimit të një mësuese e cila ka deklaruar që qytetarët më nuk dëshirojnë të jetojnë në një shtet ku nuk ka siguri dhe vetëm çka kërkojnë është siguria dhe që protesta është duke mbajtur, është organizuar pas tragjedive që kanë ndodhur javën e kaluar në Serbi. Pas leximit të kërkesave para kuvendit të Serbisë, shumë qytetarët kanë vazhduar të marshojnë në mënyrë paqësore dhe në qetësi drejt qeverisë së Serbisë. Në këtë protest kanë lexuar vetëm kërkesat të qytetarëve, të cilat në fakt i ka prezantuar edhe më herët edhe opozita, partitë opozitare partive pro-evropiane dhe ata kanë kërkuar përgjegjësi institucionale të qeverisë për dy tragjedit që kanë ndodhur javën e kaluar. Kërkesa kryesore është dorëheqja e ministrit të brendshëm, dorëheqja e drejtorit të agjencisë së inteligjencës, gjithashtu edhe shkarkimi i antarëve të institucionit të cili rregullon mediat elektronike në Serbi, gjithashtu edhe shkarkimi i antarëve të bordit të radio televizionit të Serbisë. Gjithashtu kanë kërkuar edhe që të ndalohet prodhimi dhe transmetimi i programeve përmbajtje të cilat promovojnë dhunën, promovojnë gjuhën e urrejtjes. Gjithashtu kanë kërkuar që të sankcionohen edhe tabloidet të cilat në fakt janë promovojnë urrejtjen gjatë shumë vite tani në radhë dhe ajo që është gjithashtu që është kërkuar që të mbahet një seancë jashtëzakonshme të kuvendit të Serbisë ku do të diskutohet situata aktuale dhe ku do të kërkohet përgjegjësia e qeverisë së Serbisë. Afati për plotësimin e të gjitha kërkesave është 12 maj. Në fakt edhe pushteti ka reaguar ndaj protestës së opozitës duke akuzuar opozitën që keq përdor këtë situatën e krijuar pas dy vrasje masive dhe për qëllime politike. Mirpo ajo që ka në fakt pritet të ndodhë gjithashtu sonte është që të dëgjohet nga prezidenti Vučić, a është vërtet që do të ndodhë diçka, që do të ndodhen ndryshime politike në vend dhe Ana Mari, kur jemi të ndryshimet politike, Ana Mari. Afërta me pushtetin, me partinë. Nëse më dëgjon Ana Mari. Ata kanë raportuar që ai Vučić do të tregon a do të ketë nëse më dëgjon qeverisë, a do të dorëhiqet ai vetë si prezident. Ose do të ketë vetëm dorëheqje e kabinetit të kryeministrës Ana Brnabić. Dhe kjo pritet që të mësohet sonte nëse është vërtet çka kanë raportuar mediat të afërta me pushtetin, me qeverinë. Ndryshe, derisa protesta është duke vazhduar dhe duhet tani të përfundon para qeverisë së Serbisë, duhet të them që pas ngjarjeve ka filluar zbatimi i masave të reja për të zvogluar përdorimin e armëve, si që të ketë prania më të madhe të policisë në shkolla. Ana Mari, është raportuar se do të ketë rënje të qeverisë, apo ka indikacione rreth asaj se do të ketë dorëheqje të Vučićit? Ana Mari, të falenderoj me që kishim probleme me lidhjen, me transmitimin e drejt për drejta me Ana Marin, si duket nuk në dëgjon.